Shumë që ka ndryshon nga procesi zgjedhjeve vendore të 2015-ës me këto që pëmbajnë këtë 30 qershor, por aji që nuk ka ndryshuar është syri krye vëzhguesis ose bëjë odir, Audrey Glover, dhe numri prej 250 vëzhguesish ditën e zgjedhjeve. Në aspektin e vëzhgimit të procesit, ndodhe një ndryshim javën e fundit të fushatës, kur Kongresi Autoriteteve Lokale dhe Rajonale të Këshillit të Europës tërhoqi vëzhguesit nga Shqipëria. Si në 2015-ën, ashtu edhe në 2019-ën, ata konsiderohen si krahu i gjatë i odir në vëzhgimin e procesit, por këtë vit ata u tërhoqën, duke deklaruar se nuk ishin vëzhguar më parë një proces pagar. Këto janë zgjedhjet e dyta që bëhen me hartën e re territoriale, e cila ka 61 bashki. Nga mbi 3.300.000 votues në 2015-ën, aktualisht kemi mbi 3.500.000, por nëse zgjedhësit janë shtuar, mundësia e tyre për të zgjedhur është e kufizuar ndjeshëm. Duke krahasuar shifrat e evidentuara në raportet e ndërmjetme të Odirit, nëse në 2014 ngaroni 162 kandidat për kryetar bashkie, sot janë 97 kandidat. Në 31 bashki, në fletën e votimit fituesi dihet, është ai i Partisë Socialiste, që nuk ka asnjë rival në fletën e votimit. Në 30 bashki tjera, kryesisht gara është me kandidatet e Partisë së Re Bindja Demokratike. Në këto kushte vjen si risi, por negative, në raportin e ndërmjetëm të Odir, evidentimi mungesës së garës dhe theksimi se kodi zgjedhor nuk ka dispozitë që parashikon se çfarë ndodh në proceset e tilla. Diskursi politik është dominuar përgjithsisht nga pyetja nëse mund të mbahen zgjedhje pa pjesëmarrjen e partive opozitare kryesore, thuhet në raport. Para 4 vitesh fushata për zgjedhjet e 21 qershorit vlerësohej përgjithsisht paqësore, ndonse e përqendruar në akuza personale, veçanërisht nga partitë kryesore. Si atëherë, edhe kësaj here, evidentohen akuzat e presionit mbi në punësi shtetëror dhe shpërdorim të burimeve shtetërore. Vazhdojnë të jenë të paadresuara rekomandimet e OSBE Odirit, si ishit blerja e votës, presionin mbi administratën, fshehtësia e votimit, sigurimi pa anshmërisë së administratës zgjedhore e të tjerë. Vendimarrja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve sipas linjave politike është e ngjashme si tani e si atëherë, por raporti që i paraprin 30 qershori 2019 ka një natyrë tjetër të debatit të theksuar politik dhe institucional, ndërsa vendi gjendet në një situatë të pa precedent, me opozitën jashtë zgjedhjeve dhe me një përplasje të fort president-kryeminister, si dhe vënje në diskutim të dekreteve të kreut të shtetit për datën e zgjedhjeve, në kontekstin e një krize të fort politike.